Unë nga musha 7 vjeçare më ka nxitur që edhe unë të foli namaz. Namazin e kena obligim. Na nuk mujna me konsideru veten musliman pa e foli namazin. Xheneti është te këmbët e nënës. Musha eme nuk e respekton babën, nuk i ndihmon nënës. I fol fjalë të këqija, ja kthen llafin. Çish po dën ti me marr se vope kur ti i bën tën këto të këqija, ose që një ditë ka me vdek dhe ka me dal para Allahut Azza wa Jall dhe ka me jap llogari, ka me kalu natën e vurrit. Unë do të me menu në këtë dynjë, çfarë do të më bëj për në dynjë. Unë këtu vi folna. Këtu binë sejdë. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Miqtë e mi dashur, përshëndetje. Sot kemi arë në fshatin Davidovës të komunës së Shtimës. Davidovës na ka sjell një djalë i cili quhet Shipron Emini, ai është 13 vjeçar, edhe për me po më shumë çka kemi me bisedu me Shipronin, ndiqni historinë në vazhdim. Shipron, përshëndetje, si je? Përshëndetje, mirë, faleminderit. Na sot kena orë me të vizitu ty, po besoj që e din, për shkak se keni histori shumë të veçanta dhe shumë unike, kime na fol pak ma shumë për veten. Po fillimisht prezantohu pak sa vjeçar je, në cilën klasë je. Faleminderit, spari desha t'ju falenderoj për kohën që keni gjetë të vini tek familja ime. Unë jam Shipron Emini. Jam 13 vjeçar, jam në klasën e 8. Vija i shkollën në Emin Duraku në Davidovës. Po jenë në zonë se klasës 8. Po. Qysh po t'jetë shkolla fillimisht? Shkolla mirë, nuk o keq. Cila është lënda jote e preferuar në shkollë fillimisht? Lënda ime e preferuar është edukata qytetare ose integrime. E pse të pëlqen edukata qytetare, apo më tregon? Mu edukata qytetare më pëlqen sepse në lëndën e edukatës qytetare folmi pak a shumë për edukatën dhe qytet dhe popullsinë ose një vendi, po. Një vendi që shka karakterizon. Për etikat, moralet, shka e në emergjenca, qysh na mujna me përparue si një shtet, ose si një qytet i cili të folmina për edukatës qytetare. Edhe për mu ka qenë një ndër lëndët e preferume, kështu që pas kemi një pikë të përbashkët. Do më tha edukata qytetare, po të pëlqej ka mas shumë ti. Po me shok, qysh i ki raporte, qysh po kalon me ta? Me shok, jemi mirë, edhe me arsimtar, jemi mirë. Kalon mirë? Po, nuk kemi qasje të këqija me zvete. Shipron, unë e di që ti edhe je do me thonë në fenë islame pa tjetër, edhe bë namaz, prej cilës mush ke fillu me bë namaz? Unë si i rritur në një familje fetare. Unë nga musha 7 vjeçare, duke i por prindërit e mi duke fol namaz dhe nga gjyshi imi ndjerë, më ka nxitur ose më ka shtyr që edhe unë të foli namaz dhe të agjeroj Ramazan për më mirë dhe ta përkroj fenë time. Do me thonë, në cilën mush ke fillu ti nështë me shfoqat interesimin tënd me fol namaz? Në mushën 7 vjeçare, kam nisu ligjeratat me motërën time në xhamin e Davidovcit. Do me thonë ti shambullin e ke marrë prej familjes, prej nonës dhe babës, edhe kështu ke fillu. Në moshën 7 vjeçare ti ke shfaq interesim, ja ke nis me lexu libra fetar, edhe t'ka pëlqy që nështë feja islame mund duhet me të ba njeri ma të mirë. Po, une, si pas fejës islame, edhe si pas Kuranit,
unë e kom pa që disa të mira janë edhe për njeriun, edhe që na bojnë një dhe mirë, edhe nuk na lojnë me hi rrugëve të këqija, ose me bo probleme ose diçka që neve nuk na atakon si musliman dhe si njerëz fetar. Paka shumë, une i kom marrë edhe, si me thonë një fjallë e popullit që thënë kont, i kom marrë kont nga familja. Se edhe dukota morën nga familja. Edhe paka shumë, une ja kom nisë. E ke po shambullin shpe, nanën, baben edhe kështu, ke shfaqë interesim, po prapë shumë i vogël nështë edhe që shunisha ato dit, ato ku, që shikujtën ato dit? Kërja njëse me bo namaz dhe me thonë për gjithë parë. Nuk je vetëm e vetja që po thue i vogël, por i vogël, unë jam shembull, ju me fol namaz, ju me praktiku fen islame, ju me lexu libra fetar, por ma mirë është se me lexu libra fetar, ose me përkra një fe të cilën ti e konsideron, ose familja ju të e përmbon, ose e praktikon në shtëpinë tonë. Ne si njerëzim, popull, ne të gjithë gjysa, ose disa nga... Një shumicë e madhe njerëzve, po? Ose një pakis, nuk jemi edhe shumë fetar. Ose ne e konsiderojmë vjetën si musliman, ose si diçka tjetër, amon nuk e praktikojna. Tashti ne... është një problem shumë i theksum, që na konsideromi nështë ta popull musliman e krejt, po ti po thu shumë mirë, që se praktikojna fejnë. Ne duhet, nëse ti një fej një islame, ne për obligim e kemi namazin. 5 shyllat e islamit janë shahadeti, falja namazit, dhënia zakatit, agjërimi i Ramazanit dhe shkuarja në haxh sipas mundësive. E tashti ne namazin e kena obligim. Shahadeti është e para, sepse na nuk mujna mu bo musliman pa e theksu shahadetin. Dhe me thonë, na nuk mujna me konsideru vetën musliman pa e fol namazin. Na nuk mujna me konsideru vetën si musliman nëse ne nuk dhojna zeqad, nëse ne nuk ju bëjna njerëzve një punë të mirë, ose e she dikon një fukara pa boks, nuk ka buk për të nglën, nuk ka shtëpi, pasrim, edhe ti e shet nuk po du me një mu. Ti kur i përderisa i musliman, i thu vetit musliman, ti do t'i ndimosh, nëse i bindur që nuk ka për me ngrën, ose nuk ka shtëpi. Sepse, disa nga fukarat, ose pa boks, që janë në thujza, që janë pa boks, janë pe keq përdurin. Nuk po punojnë, e kanë gjitë një rrugë dalin më të letë, po dalmi shembull po lypmi, mos të punojna. Ndërkohë që munden me punu, edhe jënë shëndetshëm edhe krejtu, plus nështë anë ditët e sotme, po menoj që jena në vitin që ka mas shumë ti vendet lira të punës, edhe prapë s'dojna me punu. Edhe ti po thu, me ditë nështë edhe kujtë pëndimën. Po, që nështë ku me ditë na qëto hina në gjëna. Mi ndimu njerëzve që se meritojnë. Se ata e kanë shëndetin. Allahu Gjellë ja ka jop trupin, ja ka jop këmbën, ja ka jop këmbët, ja ka jop duart, ja ka jop mendjen. Shikimin, të fullurit, nuhatjen, të gjitha këtu dhe na mos me dol me punu. Mos me dol me fitue kafshotën e gojës, edhe mi ndihmue familjes tënde, ose mi siguru vetit në strehem. Që nesër me di çka ki me hongër, ose shka ki me bon. E vërtet, edhe po e thu shumë mirë nështë ta me dit ato ku po jep. Edhe na jena ato afru, du me thonë, afru mujtë shajtë Ramazanit, qka munden me bon njerëzit gjatë ti mujë? Gjatë ti mujë të shetë Ramazanit, i cili Allahu në këtë muaj të shetë Ramazanit, ne kemi më letë t'i largojmë gjunat, t'i largojmë mëkatët, të cilët ne i kemi bërë. Ne në këtë muaj të shetë Ramazanit,
më mirë është ta folmi namazin, edhe të cilë namazin e kena obligim, por edhe të agjerojmë. Ne, mosha jem, gjenerata ime, dikush agjeron, dikush ju. Por më mirë nuk po du, nuk është obligim, por nëse ti je një musliman, je një njëri musliman, i adhurosh Allahut, ti edhe do të agjerosh dhe të falish namaz. Dhe në muaj të shit Ramazanit, ti duhet të bësh vepra të mira, të mos i bësh kërkujna keq, mos mi bëh kërkujna zullum, mi kërkujna në hak. Sepse na qëto hina në gjuna, për njësar ma të vogël na hina në hak, na bojna më katë, hina në gjuna. E shani njëri në rrugë, e i ban keq, nuk po du mi full këtina, hajtë. Ose mësve, ma mirë është me full një fjallë më të mirë, se sa me full diçka të keqe. Ose nëse nuk do me full diçka të keqe, diçka të mirë, as të keqe, mos ja fol. Mos fol heq, hesht. Më mirë foli me urtësi, me butësi, këshilloje, mësoje. Dhe ne, si musliman, një njeri i cili është në rrugën e keqe, e kemi shok, e kemi mik, e kemi këjshi. Edhe kemi familjar. Po, këtë këtu janë që të cilët neve e kemi këtu për ditë. E vërtet. Edhe tashti na me po ato të bo keq. Edhe na mos mi thonë, i të bo keq, i të hinë që tjena në gjuna, i të i bo hak, i të hinë zullum. Ma, nuk ban. I të bo të shka keq, i cilën me fejnë islame nuk është e lejume. Paka shumë që kjo ke. Dishta me të pyet pak edhe për pjesën e agjerimit. Cilat janë benefitet e agjerimit edhe tashti a i imponohet, do me thonë, a keni obligim edhe fëmijët me agjeru? A është obligim si pas Kuranit? Une si shqipron e mine, si një person, si në gjenerat nuk fuli që jam të dosh vetë. Jam të fuli si pas fejs islame edhe si pas Kuranit, fisnik. Cilën e ka zbrit Allahu, neve më na udhëzu si njerëzim, si popullësi e butës. Ta shti ne, si në gjenerat, duhet të agjerojmë se Allahu nuk na nëzit dishka me bëhe që është dishka ekstreme. Që neve nuk mujna që me bëhe. Po, nga mosha 10 vjet, ose 11 vjet, 12 vjet, ne mujna me agjeru edhe deri në 12 ditës. Po, gjysmën e ditës. Apet ti aty hin në sevop. Apet ti aty kiv sevope. Nuk është që ti ta shti, ti të agjeru gjysmën e ditës edhe po ja s'kum hi, e ke prishti. Po je i vogël. Nuk mund është se ne djemt, nga mosha 7 vjeqare, duhet të falim namaz. Edhe nga mosha 10 vjeqare, si pas penimin tem, ose si pas nga mosha 9 vjeqare, duhet të agjerojmë. Tashti une një 13 vjeqar agjeroj. Këtëles mosha agjeron në Shqipëran? Une nga mosha 10 vjeqare. Kë është Ramazani i tretë që jam tuk e bërë. Apo e ki problema, apo mund është me agjeru? Une Ramazanin si muaj të bekuar të Allahut e pres me shumë mirësilje dhe shumë me dashni, me entuziazëm. Po, të cilën mu më përket si musliman. Edhe nuk e kam hiç fare kur i menoj ato të mira. Ato se vopet të cilat se një si njeri, si njerëz, ne të gjithë si në Kuranin e madhërishëm, në surën Ai Imran, 185, shkruan të çdo njeri do ta shijojë vdekjen. Dhe unë kur e di që një ditë kam e vdek, dhe kam e dal para Allahut Azza wa Jall, dhe kam e jap llogari, kam e kalu natën e vërrit.
Unë do të me menu në këtë dënjo, shra do të me bo për në dënjo. Qështo? Ne duhet që në këtë dënjo, ne si musliman, do të bëj vepra të mira. Jo, shembull je musliman, ti me bo vepra të këqija. Tashti na, qysh po mundesh me taku Allahu në ahiret? Me hi, qysh po dën ti me fitu xhenetin përmes veprave të këqija. Edhe shumë veprave të këqija që në fen islamin nuk praktikojnë, nuk lejohen. Apo na fol Shqipran pak edhe për benefitet e agjerimit. Qa njën ti kur agjeron edhe nashta kur vjen koha e iftarit, qysh njihesh edhe qa ndjen gjatë gjithë ditës? E ndjen një ngrohtësi, cilën ma Ka plën shpirtin edhe trupin, po besoj. Edhe i rikujtoj në minutat në çastet e iftarit, unë e kujtoj Allahun xhelel xhelal. E kujtoj Allahun xhelel xhelal, të cilën në dita ka me dal para ti dhe nuk dhimbët. Nuk e çoj ditën hoq, shembull që agjeroj. Nuk e çoj ditën hoq. Po që flejnë, disa nështë a e ki fjallën për këtë. Me shtyt ditën... Me shtyt ditën më orë deri një iftar. Ajo është... E ti qa bën gjatë ditës, e krym po besoj shkollën? Po, e kry shkollën, në pushim bëj punë, në pushim qëtunën e punë të shtëpisë, edhe i ndihmoj familjes, edhe nuk kam marak që dita e me mu më shku hoq, edhe mu më shku dëm. Edhe pse jam duke ninuar, jo ta shte jam ljudhë shumë kum punue, hajtë si nashta ma fol zoti. Ma fol zoti ose të flaj. Qish po thute e? Amo, na ta shte dohet me zgjat ditën edhe me bëhe sa ma të mundur që ta fitojmë sevapin. Edhe me bot mira nashta gjatë gjithë ditës me indimu, sa do pak dikujt për shkak se ti je shumë i vogël, ti je fëmijë 13 vjet, po besoj gjindesh edhe mamit ofër, i ndihmon nashta edhe me bo ushqimin edhe krejtu. Edhe patjetër që ndihesh mirë. Po unë dishta me të pyet Shqipran, cili mendon ti që është një prej gabimeve më të mëdha që e bëjnë njerëz nashta gjatë agjerimit? Gjatë agjerimit? Muajit Ramazanit, po edhe gjatë agjerimit. Disa nga që i kom has, që i kam por, është njeriu agjeron, qohet në syfër, e bën njët të agjeroj të në ditën deri në iftar. Dhe aj, gjatë ditës që është duke agjeru, aj bërtet. Aj sillet keq me familje. Nuk e respekton musheme, nuk e respekton babën. Nuk i ndihmon nonës. I fol fjalë të këqija. Ja kthen llofin. E ngrit ma shumë zonin se baba e nona. Nuk i ndihmon, vetëm flan. Qysh po dën ti me marrë se vope kur ti i bën tën këto të këqija, ose ka dhe disa, po veç i përmena nga këtu. Ja prish ditën dikujt, ofendon, bullizon, bërtet nështë në ndikimin, po besoj ata që i pin duhanin e këtu, nështë janë të vorë. Janë të vorë edhe bojnë nervëz dhe krejt edhe, po besoj nështë a prishet agjerimi si pas teje nëse i bën këtu që i përmendëm? Këtu që i përmenda, si pas Kuranit. Po, si pas Kuranit, këtu edhe nuk e prish, po vetëm paksohet shpërblimi. Paksohet shpërblimi në të cilën ne kemi me jo llogari. Paksohet. Ne të ditën e falim, namo unë falin, agjerojna, por i kena hi dikujna në zullum. Aj, ta shtina e penzojna, deri 100 është sevapin, nëse e gjeren të nditën. Dikujna i ke bo zullum, shkon në 80. Dikujna i ke bo keq, shkon ku me ditë në 75. Nga pak kam bak, kur pan ti shumë, e të nditën ti një nën, edhe në fund, ajo zvlin kur gjan. Nuk vlin kur gjan. Kur ti bën keq, kur ti ndikon hak, zullum. Edhe nështë fillon edhe me gjona, edhe shumë nështë që i mendojnë atë vogla dhe i bojnë apave djetu, ja prish ditën dikuj të ofendu dikan,
të e bullizu nështë dikën edhe këtu e paksujnë shpërblimin. Po. Po cilat janë, për thëmë kështu, shpërblimet nështë e agjerimit? Shpërblimet e agjerimit, ne kur e agjerojmë Ramazanin, ne fitojna shpërblimin. Se ne si besimtar, si musliman, si njerëz fetar, ne kur t'japim llogari para Zotit Xhelel Xhelal, para Allahut, ne tashti duhet me i këshyr edhe të mirat edhe të këqija. Por tashti kur i ke bë dikujt na keq, ai ka më të prit deri sot vjen dita kur ti ki me vdek, kur ti ki me jap llogari. Kur të vje, tashti çatina i ke bë zullum. Edhe thot Allah, o Zot, ky më ka bë mu zullum. Agjerimi të hekët. O Zot, po ky mu ma ka hek, ka fshotën e gojës, ma ka marr çka namazi. Tashti dikujna i ki hin hak, ose tashti dikujna nonës se ki bërtit. Ama kjo është më shumë ma e madhe gjuna, është tek prindrit. Tek prindrit, tek gjenerata jeme, të cilët nuk e respektojnë prindrit. Sepse gjeneti është tek këmbët e nënës. Ti du të musil njëra pej mirësit më të mdoja është respektimi prindrëve. Du mi dosh prindrit, mos mi fy prindrit, mos me ngrit zoni ma lartë se prindrit, mos me fy prindrit. Këtu janë. Se ti nuk mundesh me hinë në gjenet, ose me i te kalu sfidat, ulen e siratit e ato tjera, se nëse ti je kon besimtar, i ke thonë vetit besimtar, ama nuk e fol namaz, prind nuk i ke respektu. Qysh hina nështë anan gjëna, qofte dhe pa vetdije, nështë me disa veprime të vogla, ose diçka, për diçmëri. Për diçmëri në kohën e Ramazanit, apo? Qoftë në kohën e Ramazanit, qoftë në përgjithësi kështu, nështë cilat janë do gabime që mundemi mi bo edhe pa vetdije, po që nështë hina në gjëna. Ne, gabimet dhe gjënat, ju me vetdijet plot, ato nuk i japmi në llogari. Pse nuk i japmi në llogari? Se ti nuk i ke bo me mendjen tone. Ti nuk i ke... Nuk i ke bo pa qëllim. Pa qëllim. Nashta ti e dën qatë person, nuk i marak me lëndu. Por vetdija ose gjenerata eme nervozot me një loj. Agjerimi i Ramazanit në ditë, është i varur për diçka. Telefona, rrjeteve sociale, lojrave të ndryshëm, PUBG-e... Po, tash edhe është i varur nashta edhe pi ushqimit, se ka dikush për gjeneratat mija që hojnë buk pa ndërprer. Hojnë buk pa ndërprer, edhe aty tani aj është si... është një lloj varësie, edhe aty tani aj nuk mundet ka me shprej, nuk mundet ka me asit, tani pa vetdijet plot, aj hin gjuna. Shqipërën cilat nështë janë disa gabimet vogla që mund jam i bo na gjatë kohës të agjerimit, po jo veç gjatë kohës të agjerimit, po edhe kështu më përgjithshme. Njëtën e përdeshme. Po sidomos gjatë kohës të shajt Ramazan. Po. Mujna mi aprish ditën dikujna, mujna mi hin hak dikujna, mujna mi bo zullum dikujna, edhe tani qëto na hina në gjuna. Nështë ato e këty fjallën prindit, që shë thema herët, bash nervoz në rrjete sociale, lojra, në telefon, lojrat ndryshme, edhe këtu hin gjuna dhe pa vedije, pak sot shpërblimi edhe këto gjonat e tjera. Po, tash të Shqipran, na jena dëshmitar sa shumë dhunë familje po ka. Nështë fëmija, po e rejnonën, kina pas raste edhe shumë atrona që kam përfundu edhe me fatalitet. Pse po mendon që ndodhë kja? Unë po mendoj sepse edukata mirët nga familja. Por vetëm ju nga familja, po dhe nga shoqëria dhe rrethi ku ti jeton. Sepse ti jeton tash me një vend, me një familje ku ka rrahje, ku ka dhunë, ku ka gjona të këqija, të pista.
Ato e ndërtu njeriu me një mendim të keq. Edhe ato është shtirë tani ose është gabim që ato me kthyn tani nudh drejt. Ose me kthyn nga errësira në dritë. Se neve hoxhëllort na kthejnë nga errësira në dritë. Na ku shkojna te hoxha shkojna për një hall. Na është edhe shkojna për me fol namazin tek ai, te xhamia tina, ama dhe shkojna për një hall, për një ankesë që na e kena bën. Ose neve na ka prek. Na ka prek pe ndonjë mësysh, ose na ka prek ndonjë sehr. Ose mallkim. Mallkimet të cilat sot bëhen shumë. Të cilat në ditën e sot bëhen shumë. Edhe pse e ndrova temën, më fal, ama në ditën e sotit njeriu, edhe pse je më lart me pozitë se ti, nuk ka dëshirë që të sheh ose më të po më mirë. Ka më të po më poshtë, më të po më keq, më shumë se në të këqia. E pse po mendojnë shqiptarët që jem kaq të prirur pas të keqes, edhe dishta me të pyet çfarë po të pengon mas shumë ti ndoshta në moshën tënde, te moshatarët. Në gjeneratën tënde. Po, në gjeneratën tënde. Çfarë po shet diçka që hiç nuk po të pëlqen në kohët e sotme shqiptare? Në kohën e sotme, çfarë po të pëlqen diçka hiç? Mus po më pëlqen, mas shumti, mos respektimi prindërve. Mos respektimi prindërve. Sepse ti, ata ty të kanë bë. Të kanë dhënë kafshotën e bukës. Ta kanë dhënë ditunin. Ta kanë njop edukatën. Mi hedh hapat e parë. Po, ata të kanë mësu tyje. Ata të kanë mësue, edhe tashti që po thujnë, edukata mirët për familje, po dhe edukata mirët për familje, në disa raste, ama edhe nga shoqëria, edhe nga se thujnë, një fjale e popullit që thujnë, shqiptar, me kënd të rish edhe bësh. Po. Edhe tashti kohën më të madhe, shumica do më thënë e kaloj me shoqni. Po. Jo shkolla, jo kurset, jo këtu. Unë e di Shqipëron që ti je shumë i suksesshëm edhe në shkollë. Edhe ndjek edhe kurset ndryshme, do më thonë. Po besoj që je i mendimit që shkolla edhe dija është shumë e rëndësishme. Une i mendimit jam që edhe shkolla edhe mësimi janë të rëndësishme. Sepse ato të kallëzojnë ku kime më rriti. Në ajetin e parë të Kuranit thot lexo, mëso dhe studio. Dhe ne me këto mëso. Na e dina që na do të me mësu në shkollë. Lexo me lexu libra të cilët neve na hinë punë. Edhe të ndihmojnë më bën universitet më i mirë është ai vetës. Studio janë kurset të cilat neve na bëjnë me ditë më shumë se në shkollë. Çfarë kurse ndjek ti, se e poshtë këto edhe disa certifikata, disa mirënjohje, cili është diçka ndoshta që e bën pak edhe për hobi, edhe për qef, diçka që të pëlqen? Kjo certifikata këto që është e dizajnit grafik. Këto e kum kry në shtime. Këto e kum kry në shtime në Flutra Akademi. Në Flutra Akademi për dizajnin grafik, photoshopin dhe ilustratorin. Do më thonë, ti nuk mjaftohesh veç nga feja, veç nga shkolla, po edhe ndjek kurse ekstra dhe po besoj kjo është merit edhe e prindve tu, që munduhen edhe punojnë edhe bojnë gjithë shka që juve me ju qunë është Po, se gjema të një prind, të cilë nuk ka qef me po fëmin e ti keq. Ai do me po më nalt, me po me pozitat lorta, me gjëra më të mira, të cilën ai krenohet me ato. Nesër i thot dikush, hëre farë e vloti ke bo, a përshe, ta ka zdrit ftyrën, e ka bo këto, ka bo këto, ka bo ato. Për mirë o fjolla, ai të ngrit.
Edhe mu jetu më pëlqy shumë për shkak se gjithmonë po lidhesh te prindrit, po besoj dën edhe i vlerëson shumë. Po. Unë çam bëni përshtypjet e ti ke faktit që po i respekton edhe po i përmend her pas here prindrit. Po çfarë mesazhi e ki për moshatarët e tu? Për moshatarët e me, nuk i kisha dhënë asnjë mesazh. Po. Por i kisha i dhënë prindreve të moshatarëve të me, që të mirën me fëmijët e tyre, që mos të i lojnë fëmijët e tyre edhe shumë hapësirë, edhe jo shumë rrugdolje, edhe vepra të cilët ata i nxitin për me Për me bo keq, po, me kalu në errësirë, por t'i qesin nga errësira në dritë. Sepse unë foti nga Allahu ka desht, dhe unë më ka caktua Allahu riskin para se me u linjone. Amo më ka caktu edhe në një familje të cilën janë fetar dhe besimit islam. Një mesazh të cilët i kisha quhe jo me moshatarëve të mi, po prindërve të moshatarëve të mi, që t'i udhëzojnë, t'i këshillojnë, t'i edukojnë fëmijët e tyre. T'i qesin nga errësira, shembull nëse janë nga errësira, ose nga e keqja në të mirën, nga errësira në dritë. Dhe për moshatarët e mi një mesazh që t'i përkrahin, edhe ti dëgjojnë prindrit. Ti dëgjojnë prindrit dhe t'i respektojnë sa më shumë. Unë e peshë këto edhe një kitar. Ashtë një jutja, apo... Mua këto babi ma ka blej për ditëlindje. Babi ta ka bë dhuratë. Edhe pse në gitarës nuk di edhe shumë mirë mi ra, por në kohët tem të lirë, edhe... E bën për qef, për hobby, për... Po, sa rri shembull në telefon ose dikun tjetër, ma mirë i mshej gitarës edhe... A që të thënë në ashtë paka shumë dhe relaksën njeriun. Po. Se si pas notave, kjo dhe është relaksimi njeriut ose për mendime pozitive, jo negative. Edhe të ndihmon, po besoj me relaksu trunin Po. edhe kështu. Unë e tash po du me të pyet, a ka diçka që s'dina për ty edhe që nashta unë s'kom pyet? Diçka që s'dini për mua, une në shkollën time, Po. i kam edhe një 2 shok ose 3, Po. 2 shok ma të ngusht, edhe ata, cilët fshatar, që të vdesin, ndrojnë jetë, Allah në gjenet i qoftë atyre, ata, ne shkojmë, i marrëmi iniciativën, Edhe i organizoni nashta në zonë sa ta po? une si Shqipërën e marrë fjallën, ju përinj dhe e foli shka do të folmi për një të pome ose për një të vdek. Po. Si thot një fjallë e popullit tën, me shku për kryeshnash. Po, do më thonë T'ja hekmi mërzim pak. edhe ti e organizon këto edhe po më bën çudi, ka që i vogël, qysh ka lind kjo ide dhe kjo dëshirë nashta me organizu edhe këtë gjë që po e... Por ne, si shqiptar, Po, si adhëtar, unë jam adhëtar, edhe ne traditat tona që janë edhe me fej, janë mos t'i këpusmi lidhet parifisnore, me bashkë fshatar, edhe me njëni tjetër, po, me njerëz. na du të me qumirë, na jena shqiptar. E vërtet. Neve dikush tjetër, neve një shtet tjetër, ka marak më na po keq. Ama na, si nuk e dujnë njëni tjetër, nuk kena shka me... E vërtet. Shka kena me bomo. Qa kena me ofru. Po. E vërtet. Edhe du të me shku, du të me dhojnë, si thët një fjole popullit afet, gajret. E qysh njën ata Shqipëron kur të shojnë ty nashta... A i duket çudi për shkak se një fëmijë po shkon për kryesh ndosh në raste... Ata çuditën, bile nga disa nga tyre kanë edhe foto, ta tyre, në telefonat të tyre, amo... Kanë bo foto me ty? Po. Edhe me shokët e me, edhe ju ka ardhur shumë interesant se si një 13 vjeçar ose si një adoleshent shkon dhe i shkon për krye shëndosh tek ata. Juve ka rase që edhe në të pome kanë qesh,
Atë në prezent neve kanë qesh se i ka ardhur mirë, i ka ardhur respekt dhe nuk i ka ardhur shembull në një bullizim ose diçka tjetër. I ka ardhur mirë. Më po vjen shumë mirë që po jep një shembull kaq të mirë, domethënë, edhe i cike pak edhe këto lidhje të farefisnore, ti po e shan ashta që nuk po endemi shumë edhe me njëri tjetrit. Pse po menon ndoshta që ka ardhur kjo ditë edhe po harrojmë kohën e kena familjare ashtu pak më të largët? Po. Pse nuk po endemi me njëri tjetrin më? Ne Sa duhet? në vitet e mëhershme, në viteve 80-ta, 90-ta, Po. atëherë nuk kanë pasur, se unë nuk kam qenë atëherë. Por Ke dëgju edhe ke lexu besoj. pas gojdhënave dhe që kanë full gjysh jem dhe të tjerët, ata atëherë nuk kanë pasur pasuri. Ndoshta nuk kanë pas, ndaj ditë kanë hek edhe për bukë, por e kanë pas dashnin, respektin, nuk i kanë këput lidhet farefisnore. Lidhet farefisnore, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, nuk ka për të hyrë koma e tij në xhenet, i cili ai i këput lidhet farefisnore. Dhe unë pas këtij mesazhi që ka përquar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për njerëzimin, unë e kum shti këto në kokë. Edhe kum thonë, pse mi këputën lidhet farefisnore kur ka thonë pejgamberi i fundit, pse unë mi këput lidhet farefisnore? Kur ne e dina që nuk kam për të hyrë koma jonë në xhenet. Dhe na do të me shku, me bo zjaret, me UN, me një fjalë. Që mos ta dim, nesër me pa në rrugë dhe mos me njoft. A ka dhe diçka që ndoshta se dina për ty? Unë ku shkoj në xhami, edhe pse jam i mitur, edhe pse jam i vogël, po, unë e thirri edhe bëj ikamet dhe muezin. I kam disa ngecje të vogla, amo e tham me bindje dhe përkushtim, tham me bindje me përkushtim që se e adhuroj Allahun. Do me thë kur mungon hoxha te e bën edhe ikamet. Po, njëri nga fshatoret e me e përfaqëson hoxhën, ndërsa unë e tham e bëj ikametin dhe muezinin. Po më vjen shumë mirë, edhe tash ti kena më shku edhe në xhami bashkë me ty. Po para se me shku në xhami edhe deshta ta një vrot na një bo. Po, që vërna. Faleminderit shumë. Do me thot që ka një libër, Besimin e Kader i Shafqat Krasniqit, faleminderit shumë. S'ka rëndësi. Kjo mu dëk dhurata me pakt, por... Faleminderit shumë. Jo, e vlerësoj jashtëzakonisht shumë edhe një kujtim shumë i bukur prej teje. Shumë faleminderit. S'ka përse. Hajde një shumë. Shpash dhe me thonë erdhëm edhe në xhamin ku ti falesh edhe bën namazin. Me kë vjen këto? Unë vi me një kuqeri teme. Po namazin të me i bu. Vina bashkë me bicikla, knoqëm, bojna muhabet, i tregoj disa histori për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. I ka dhe disa histori që ai nuk i din, shumë rreth islamit. Edhe, do me thonë, ti e pas kënë shokun, 70 vjeqar edhe po besoj, ki shumë shok t'ilë, që janë është amat më shumë mosh, po prapë ti e qenë shumë mirë edhe me ta. Po, është shumë e vërtetë se na këtu tashti në xhami përderi so jena tashti jena edhe si familje. Po, pa diskutim, nështë me xhamatin edhe, po më vjen shumë mirë që e keni. Tash kemi hyrë në xhamin e fshatit Davidovs, këtu ku edhe krye namazin Shqiploni. Edhe si shaj respekti, vendosa do me thonë edhe shamin, për shkak se nuk e detyrueshme, po thjesht si shajnë respekti. Kjo xhamia Davidovsit, si që edhe ti, e cek edhe ti. Po. E cek edhe ti. Unë këtu vi falna, këtu adhuroj Zotin. Këtu bi në sejdë dhe adhuroj Zotin, sepse ai më ka krijuar mu. Dhe më ka jep shëndetin. Mi ka jep gjithat mirat që para prakesh. Tashti këtu është vendi kur mon ders imani. Ati naltja është vendi ku folën gratë dhe këtu poshtë është vendi ku folën burrat. Atë
para se të janë nisë më folë të gjithë, së bashku, janë nisë më folë aty bashkë me hoxhën. Qishto pak është. Apo ko t'interesum nështë ta prej mushës tonë, për shkak se ti 13 vjeçare dhe a ki edhe bashkëmoshatorët e tu që nështë ta folën një namazin e Bashkëmoshatorët e mi pak a shumë vinë vetëm gjumon. Vetëm gjumon e folin një 5 vakte? Po, ndoshta edhe e folin edhe të shtëpia, nuk e di që janë ata, amo ndonjëherë i marë. Mi marë me zërë, ka mundësi edhe i bi. Ki dëshirë nështë ta mi uzu dhe ata drejt rrugës ta? Pse kur është një gjë e mirë, pse mos me... Pse mos me bo dhe nështë ta me ndiku për të mirë dhe të moshtatorët e tu. Po, dishta me të pyta, a ki ndonjë sure të preferume shqipën? Surja ime preferuar është El Fatiha. Edhe ato si pas kënej se këndoj si pas hoxhës edhe kur të më thot hoxha. Amo nëse keni dëshirë, mu edhe mjau... Po, pa diskute mundësh me na... Mja nisë. Po. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, as-siratal ladzina an'amta 'alayhim, ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. E deshta një mesazh prej teje dhe një urem krejtësisht fundit. Fillimisht falenderoj shumë për kohën që e ke ndo, edhe për shembullin që po jep për gjithë nështë besimtarët e besimit islam. Po, diçka të fundit, a ki me thonë edhe një urem për muajin e shenjtë Ramazanit? Një urem për muajin e shenjtë Ramazanit, ju kisha thonë të gjithë besimtarëve që agjerim të lehtë dhe të pranuar. Dhe mos të bëjnë vepra të këqija dhe jo që nuk janë të mira në islam. Allah ju ndihmoft dhe i begatoft kudo që janë. Bashkë me Shqipronin, ju përshëndesim prej xhamisë Davidovsit edhe pasi që muaji i shenjtë Ramazanit po afrohen, agjerim sa më të lehtë dhe të pranueshëm edhe urime muaji i shenjtë Ramazanit. Urime.